Të dashur miq, sot do të flasim pak rreth profetit Shuajb a.s., i cili ka jetuar pranë detit të kuq, midis Jordanisë dhe Arabisë. Ai ishte profeti popullit të Medjenit dhe Ejkes, dy qytete të afërt me njëri tjetrin. Në historinë e tij ka shumë mesazhe të vëra, sidomos për shoqërinë e sotme të civilizuar. Sepse edhe ata ishin të pasur dhe intelektual, por kishin probleme thelpsore në besim dhe në tregti. Normalisht tregtia ka bereqet, por kjo nuk do të thotë se ata duhet të mashtronin njerëzit, t'i hanin hakun duke luajtur me peshorët. Kundrejt mirësive të shumta të Zotit, ajo që i takon njerëzve është që ta falenderojnë atë dhe jo të mendosh se fitimi dhe mirësia shtohet duke i bërë padrejtësi të tjerëve. Kështu suksesi që kishin arritur i bëri ata akoma më të pangopur, saqë duke shfrytzuar dhe pozicionin gjeografik të vendit të tyre, ku duhet të kalonin të gjithë tregtarët e vendeve të ndryshme, ata plaçkistin me dhunë çdo karvan të huaj. Duke u nisur nga kjo, profeti Shuajb a.s. i ftoi ata të besonin Allahut dhe të jenë të ndershëm në tregti, thot Allahu në Kur'an. Edhe me djenit i dërguam Shuajbin që ju tha, o populli im, adhurojeni Allahun, ju nuk keni zot tjetër veç ti, veproni drejt gjatë matjes dhe peshimit, e mos i dëmtoni njerëzit në asgjë dhe mos shkaktoni rëmuj në tokë. Unë po shoh se jeni në gjendje të mirë jetësore, por friksohem për ju nga dënimi që do t'ju përfshijë një ditë. Por përgjigja atyre nuk ndryshonte shumë nga përgjigja e popujve të tjerë, kur i kishin ftuar profetët e tyre më parë. Ata i kundërshtuan me të gjitha mundësitë që kishin dhe u munduan ta tallnin, ta përçmojnë në mënyrë që askush të mos i besonte, sepse ashtu ata fitonin më shumë. Dhe kështu e tallën atë me cilësinë e tij më të dukshme dhe i than: "O Shuajb, a namazi yt po të thotë të na urdhërosh që të braktisim atë që e adhuruan prindrit tan dhe të mos veprojmë me pasurinë ton ashtu si të dëshirojmë?" Shuajbi a.s. falte shumë namaz dhe këtë e dinin të gjithë. Kështu ata mundoheshin ta përçmonin, ofendonin, tallnin atë me namazin, duke lënë të nënkuptohet se ku merr vesh ti nga besimi i sakt, apo tregtia e suksesshme, ti vetëm të falesh di. Në të njëjtën situatë përballemi edhe ne sot, ka plot njerëz të pasur, biznesmen apo të suksesshëm në karrierë, të cilët nuk duan t'ja dinë as për besimin në Zot, as se si fitojnë pasurinë e tyre. Dhe kur një besimtar i këshillon për të mirë, me njëri i thonë se ku merr vesh ti nga jeta, nga suksesi, nga tregtia, ti vetëm të falesh 5 herë në ditë ti. Kjo pa dyshim se është një sjellje e hershme e të gjithë mohuesve të Zotit dhe atyre që nuk kanë asnjë normë morale dhe njerëzore. Por Shuajbi a.s. nuk e prishte qetësinë dhe sjelljen e tij me ta, dhe këtë herë i drejtohej me fjalë të tjera. O populli im, kundërshtimi ndaj meje të mos u shpije në mos besim, dhe t'ju gjej ajo që e gjeti popullin e Nuhut, Hudit apo Saliut. E ndërsa populli Lutit nuk është shumë larg prej jush, kërkoni falje Zotit tuaj dhe sinqerisht pendohuni ndaj ti. Vërtet, Zoti im është mëshirues dhe shumë i dashur me njerëzit. Këtë herë ai i kujtoi frikën, i kujtoi ndëshkimin e Zotit që kishin pësuar popujt përpara tyre, duke mos dëgjuar profetët e dërguar. Njëkohësisht i kujton edhe dënimin e popullit të Lutit a.s., që i kishin shumë pranë vetes dhe kishin parë me sytë e tyre se si ishte kthyer ai vend në një vend të shkret. Po kështu na drejtohet edhe neve Zoti sot. Me anë të tregimit të kësaj historie në Kur'an dhe sidomos me surën Mutaffifin, ai na kërkon që edhe ne sot të mos i ngjasojmë këtij populli duke thyer moralin e tregtisë nga pangopësia. Në këtë sure thuhet: "Të mirët ata që mangët masin e peshojnë, ata që kur matin për njerëzit për vete e plotësojnë. A nuk e dinë të tillët se kanë për t'u ngjallur një ditë të madhe? Në ditën kur njerëzit të ngrihen prej varreve për të dalë përpara Zotit të botëve." Por, të nderuar miq, as populli i Medjenit dhe as populli i Ejkes nuk i besuan dhe nuk e dëgjuan këshillat e Shuajbit a.s. Dhe kështu, kur erdhi caktimi i Zotit, populli i Medjenit u shkatërrua nga një tërmet me zhurmë të madhe, duke mos lënë asnjë prej tyre gjallë. Ëndërsa populli i Ejkes e sfidoi profetin Shuajb a.s. duke i thënë: "Nëse thua të vërtetën, atëherë lëshoje mbi ne një copë nga qielli si dënim." Arroganca e tyre bëri që Zoti t'i ndëshkojë ata
duke I dërguar një re të zezë, e cila nuk lëshonte shi, por rrufe dhe zjarr. Allahu na ruajt nga arroganca kundrejt urdhëresave hyjnore, këshillave profetike dhe arroganca e pangopsisë, e cila të shtyn drejt hiles dhe mashtrimit në tregti.